Mirëmëngjes, po shëndetje gjithë teleshikuesve nga Unandikap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do t'i bëjmë dijes së pari titujt kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në të gjitha të përditshme që kanë mbërritur në redaksi. Sot jemi ditë martë dhe data është 2 nëntor për vitin 2021. E kemi gazetën Panorama në ekran, e shohim edhe me të gjitha detajet ashtu siç bëjmë çdo ditë. Debat për buxhetin, ky vjen si kryeartikull, pensionet, kategoritë që marrin shtesën e re. Pra, kategoritë që marrin shtesën e re për pensionet. Edhe deputetët e Partisë Socialiste të trembur nga konçensionet. Nga konçensionet tek pensionet, rrogat dhe ndihma ekonomike, zbardhë debati me Ministrin e Financave në kuvend. Çfarë do të ndodhë me shpërblimet dhe skemën e rritjes pensioneve? Dhe pse deputetët e Partisë Socialiste u trembën nga konçensionet? Në skandalin edhe 13 PPP të tjera, pra 13 partneritet publik-privat të tjera, gjitha këto detaje vinë në faqet 6 dhe 7. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve zbulon hajdutët e 25 prillit, Spaku hetim për falsifikim kryetarit të bashkisë së Mallakastrës. Tabela me emrat e deputetëve që janë favorizuar në zgjedhje, si ndryshuan votat për Partinë Demokratike, Partinë Socialiste dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, është procesi pra i verifikimit apo i rinumërimit të 10% të qendrave të votimit. Ecim tepër duke mbetur tek politika. Loja me kushtetutën, Partia Demokratike ikën nga kuvendi pas refuzimit të konsensusit kundër Partisë Socialiste edhe Xhafaj, dyshime për vettingun. Duke mbetur tek i njëjti argument, përplasje plot di në kuvend për drejtsinë. Partia Demokratike kërkon të përfshi edhe reformën zgjedhore. Pse kundërshtoi Fatmir Xhafaj, hartuesi i reformës në drejtësi. Në foto është deputeti socialist Fatmir Xhafaj dhe një moment nga mbledhja ditës djeshme e Këshillit të Legjislaturës apo legjislacionit në kuvend. Hetimet e ekzekutohet ish polici në Laç, vjet i bën atentat djalit në makinë me familjen. Dëshmia nëna tregon dhunën si ma torturoi burri vajzën. Ngjarje rënd kjo regjistruar në Kamës. Pandemia, skema për pensionistët, kush nisi pari dozën e tretë të vaksinimit. Doreqja, vota kundër Zoran Zaev, prish planet e Ramës me Vučić për takimin e Open Balkan apo Balkanit hapur. Së fundmi do të kemi opinionet dhe analizat e ditës sot, më shohim pak shkurtimisht, plota keni mundësi të lexoni në brendësim. Nga Fitim Zekthi mund të lexoni opinionin me titull Ideologjia e djathtë dhe konflikti në Partinë Demokratike. Leonida Mërtiri shkruan pas rezultatit zhgënjues dhe një dorëheqjeje. Ka të bëjë me zgjedhjet vendore në Maqedoninë e Veriut, opinioni nga Leonida Mërtiri dhe nga Spartak Topollaj, Akademia Mbretërore Suedeze, Juria e Nobelit dhe Gjeniu Ynë Katare. Këto ishin edhe opinionet dhe analizat e ditës sotme. Ky është faqja e parë e gazetës Panorama, i pam materialet që kene mundësi të lexoni të plota gjatë ditës sot. Me vijoj me gazetën Tema, në fotën kryesore të së cilës është Fatmir Mediu, deputet, ish ministri i mbrojtjes, shojmë pak zhvillimin që shoqëron. Fatmir Mediu, 12 vite manovra për të shpëtuar gjykimit për gërdecin, nga imuniteti, amnistia, agenturët e huaja edhe deri tek afatet. Mund të gjeni në faqet 4 dhe 5. Betemi me gazetën Tema, pensionistët as gjel detis blejnë dot me këtë shpërblim qesherak. Debatet e Komisioni e Ekonomisë, Erjon Braçe ka deklaruar e bëjmë 100 po gjysmë më kofshe i bie. Mbledhja e Komisionit e Ekonomisë për ditën e djeshme është shoqëruar me debate mes përfaqësuesve të mashtrancës dhe atyre të opozitës në lidhje me bonusin e pensionistëve për bonusin e fundvitit. Bujar Kapexhiu, punë e madhe se e shpalli Amerika non grata Berishën, ai e ka parë SBA-n, tani s'ka gjë se nuk shkon më. Karikaturisti Bujar Kapexhiu tha se pas gjithë kësaj situate brenda Partisë Demokratike do të ketë një ringritje dhe një bashkim. Ditari sekret, akuzat e Enver Hoxhës, Beqiri breth rrugëve të Romës së Parisit dhe nuk i bëhet vonë se nënën e tij këtu i ja varrosën.
Gazeta publikon disa dokumente arkivore të nxjerra pra nga arkivi qendror i shtetit në Tiranë. Rubrika dosier këtë herë vjen në faqen 10. Karma e breshërive dhe talljeve mes kolonelve të Berishës e Bashës. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, muli i shqetësuar për debatet gjeopolitike të foltores. Qeveria vë taks për qumshtin pluhur, përpunuesit do të rrisim çmimet. Kjo pak tek opinionet dhe analizat e ditës. Nga Miro Baze mund të lexoni sinjalet që sjellin zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut për rajonin dhe Europën. Zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut kanë dërguar disa sinjale të trazuara për Bashkimin Evropian, shkruan ndër të tjera Miro Baze. Ecim me një tjetër shkrim nga avokat Spartak Ngjela. Për Salim Mavrin që i ka hipur karrocës së dylit, ku në delir e në frikë po i duket si tank. Ka çaste në historinë e një shteti apo kombi demokratik, kur ligji i tremb dhe i torturon njerëz, të gjithë ata pushtetarë që kanë abuzuar, shkruan ndër tjera avokat Ngjela. Vjoj me opinionin nga Andi Bushati. Vetingu si lopat që partia demokratike të hapë varrin e vetë. Me qëndrimin në këshillin e legjislacionit, deputetet e opozitës kanë konfirmuar një paranoj që qarkullonte prej kohësh, ata duket sikur duan të apërdorin vetingun si një mallë shkëmbimi për hallet e partisë. Ata braktisën këtë të hënë mbledhjen. Edhe opinioni fundit nga Luan Rama, shohim në ekran, një zyrtar i LSI-së, kumti i dorëheqjes që na vjen nga Maqedonia e Veriut. Zoran Zaev i ka humbur zgjedhjet vendore në Maqedoninë e Veriut, e humbi edhe Bashkinë e Shkupit apo Komunën e Shkupit dhe dha dorëheqjen nga detyra e kryeministrit dhe posti i kryetarit partisë. Edhe këto opinione mund i lexoni të plota në brendësi përveç asaj që unë bëra me dije, që ishte pasqyruar në faqen e parë. Ky ishte numri i kësaj të martë dhe për gazetën Tema. Vjoj me gazetën shqiptare. Ne kemi gazetën shqiptare në këto momente në ekran, do të shohim me të gjitha detajet. Spaku, pra struktura e posaçme antikorrupsion, merr të pandehur Bashkiakun e Mallakastrës. Partia Demokratike ka deklaruar pastrim politikës. Denoncimi, prokuroria e posaçme, Qerim Ismailaj fshehu dënimin me burg për përleshjen në Greqi. Qerim Ismailaj akuzohet për falsifikim të vulave, stampave ose formularve, reagon edhe Partia Demokratike, akt i mirëpritur, modeli politikanit gangster duhet zhbërë. Për të shoqëruar këtë zhvillim edhe me foto, kemi tashmë i shkreun e Bashkisë Mallakastrës Qerim Ismailaj, sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, apo edhe godinën e SPAK. Vjoj me opinionet e ditës. Nga Tirana në Roskovec është ajo çfarë shkruan Edison Ypi, pra nga Tirana në Roskovec. Ndriçim kulla shkruan bilbilat e Kristofor Kolombit. Mbetemi me gazetën shqiptare. Foto është presidenti Republikës Ilir Meta, pandemia, Meta, autokratët ngjallën frikë dhe abuzuan u përdor ushtria. U vendosën shumë masa të repta të pa justifikuara shkencërisht. Presidenti në Rom të Italisë mungesa një protokollit unifikuar teren për abuzimin me pushtetin. Samiti i Kombeve të Bashkuara, konferenca e OKB-s për klimën, Rama takon liderët botëror. Për plasja trajtimi mësuesve me Covid, ndizet debati në komision mes Ogerda Manastiriut dhe përfaqësuesve deputetëve të opozitës. Dokumentet ishtë për ndjekurit, financat japin edhe 2 muaj fat për 9.800 përfituesit. Emrat, legalizimet, kadastra zbardh listën e ret pronarve në Dibër dhe në TPLN. Ibrahimaj, rritje 10% të ndihmës ekonomike për të gjithë familjet. Ministri e Financave dhe Ekonomisë prezanton se si do të ndahet buxheti në arsim, në shëndetësi dhe infrastrukturë. Dyfishimi ndihmës për rreth 15.000 familje me 3 apo më shumë fëmijë. Kushtet kryesore, lotaria amerikane dhe 8 ditë kohë për të aplikuar ambasada jashtë se çfarë mund t'ju skualifikojë. Këtë zhvillim, ata që janë interesuar, mund t'a gjejnë në faqen 15. Përfundojmë dhe gazetën shqiptare. Vjoj me gazetën Dita, zhvillimi kryesor është një material ekskluziv,
jemi në ekran, pra ekskluzive. Dita e shohim për çfarë bën fjalë Mediu dhe Zeni. Pra Mediu dhe Zeni. Investigimi, si e merrnin pjesën e tyre të parave në Gërdec, kush ishte sekseri? Pra investigimi, si e merrin pjesën e tyre të parave në Gërdec, kush ishte sekseri? Dëshmia e kolonelit amerikan, çfarë ndodhi mes natën e 19 nëntorit me Fatmir Mediun brenda ambasadës amerikane në Tiranë? Dokumentet e komisionit hetimor në Kongresin amerikan, lexoni në faqet 2 dhe 3, ka të bëjë pra edhe me ngjarjen apo tragjedinë e Gërdecit. Nga Albert Çelaj mund të lexoni një letër të hapur drejtuar SPAK-ut, kur shurdhëria demoralizon ata që besojnë te ligji dhe tek drejtësia e re. Në Brëndësi nga Enver Kushi, një pasdite me shi me profesor Nasho Jurgaqin. Vangjel Shumeli, Labova e vogël, stoli e braktisur e Odrijes. Fakulteti Historisë Afatet, Filologjiku, dalin fituesit në master grafiku se si do të bëhet regjistrimi. Edhe një zhvillim të fundit në pjesën e sipër me për gazetën Dita. Para lajmërimi, Moska po përgatit terenin për luftën ardhshme ballkanike. Pra para lajmërimi, Moska po përgatit terenin për luftën ardhshme ballkanike. SBA është e shqetësuar me fuqinë ushtarake në rritje të Kinës dhe kërcënimet e saj në lindjen e largët. Kremlini po përfiton nga shpërqendrimet e shtëpisë së bardhë. Ballkani perëndimor është objektivi i ri i Kremlinit apo i Rusisë, është ajo që pasqyrohet në këtë artikull. Përfunduam, këto ishin zhvillimet edhe në gazetën Dita, më njëherë vijojmë së fundmi edhe me Panorama Sport. Tani me zhvillimet sportive, me futbollin në vend së pari. Tiranës i blokohet Mercato, reagon edhe klubi, do të zgjidhim. Ekskluzive probleme me Afrikanët Gjanfi dhe Sulej në FIFA, zbardhet plani Bardhe Bluve. Sërish alarm për Shehin, Ismail Geci humb dy derbet kunder Dinamos. Kërëm dhe ekipi Partizanit, në këto moment një tjetër skuadër krye qytetëse, rikthehet Kaçe, por Partizani humb Hoxhën dhe dy të tjerë. Në foto janë futbolistët Rygës Kaçe, Elban Hoxha, Shpëtim Duro, Ilir Daja e ka bërë të vetën, tani Pesha bie tek drejtuesit. Speciale nga Besnik Dizdari, histori kritike e ndeshjeve Shqipëri-Poloni deri tek 12 tetori vitit 2021. Gati Vrioni, kombëtarja janë ndryshimet e rejes para Anglisë. Vllaznisi mungon një penalti, shfryn në Gurishta, ish portieri Dani, skuadra e Bërdari që pa disiplinuar po bën lojë të turpshme. Drejtori Pejic me Longon jemi kukës i madhë. Kalojnë dhe zhvillimet nga futbolli europian, sot luan edhe ndeshjet Champions League, kompeticionit europian më të rëndësishëm për klube. Barcelona, Aguero mungon 3 muaj nga zemra me probleme kardiake, Leo Messi ka deklaruar Laporta gënjen, pra si pas Leo Messi, presidenti Barcelonës gënjen. Juventus Zenit në Torino vjen psikologu Allegri shkatruam veten. Shumë pak edhe kalendarin e ndeshjeve të Champions League që luhen këtë mesjavë, sot luhen ndeshjet Wolfsburg-Salzburg, Malmo-Chelsea, Bayern-Munich-Benfica, Dinamo Kiev-Barcelona, Atalanta-Manchester United, Villarreal-Young Boys, Sevilla-Lille, Juventus-Zenit. Nesër Milan-Porto, Real Madrid-Shakhtar Donetsk, Leipzig-Paris Saint-Germain, Manchester City-Club Brugge, Liverpool-Atletico Madrid, Dortmund-Ajax, Sporting-Beşiktaş dhe Sheriff Tiraspol-Inter. Milan në Pioli, shënjë stron Interin Tonali, i jemi për titull. Angli, surpriza e madhe, Antonio Conte do të firmos sot me Tottenhamin, pra ishtë trenir Interit Antonio Conte do të firmos me ekipin e Tottenham Hotspur. Ishte gjithë shka në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sot me numri i kësajt martë për datën 2 nëntor të vitit 2021.